ves llora yo muy baba. Ай дут на стана се чара. Чу корбес найкан врар. Дашла юш на элдека. Riti lashti shtegotimit të bagëtive, një nga ritet më antike botërore, i njohur si transhumanic, është një nga pasuritë e Shqipërisë, e cila është bërë pjesë e trashëgimisë botërore e UNESCO-s. Mbërritja e bagëtive nga fshati Anton Poçi në fushën e Çajupit u festua me këngë dhe valle nga grupet polifonike të qarkut të Gjirokastrës. Mirela Kumbaro, ministre e mjedisit dhe turizmit, tha se duhet të jemi krenar për të gjitha këto vlera që kemi dhe të dim t'i mbajmë, t'i ruajmë dhe t'i trashëgojmë. Jemi nga plajat më të bukura të Zagorisë, ku kombinimi midis historisë, trashëgimisë kulturore, trashëgimisë shpirtërore, njerëzve, është si një tabaka e mikpritjes për dije, tek dija fus edhe blektorinë, dija fus edhe artin e kostumeve, artin e këngës, por edhe të mikpritjes. Sigurisht jemi krenar, jo për atë çfarë kanë bërë të parët tanë, që është gjithë tradita dhe riti i shtektimit të baktisë në dimër dhe në verë, në këtë udhëkryq natyror, por sidomos ne duhet jemi krenar për atë që duhet bëjmë vetë. Edhe ajo që duhet bëjmë vetë, është që gjithë këto vlera që na i ka dhënë Perëndia, se natyrën se kemi bërë ne. Zagorin e ka bërë Perëndia, njëherë ka bekuar. Pastaj e ka kënduar Çajupi, edhe pastaj e kanë ruajtur Zagoritët. Tani mblidhemi të gjithë bashk nga glava e Memaljet, nga Nepravishta e Libova, nga Gjirokastra e Mëgjër, por edhe me miqë shumë të veçantë si që kemi sot nga Bujanovci, vlezri tanë Kosovarë, të cilët vinë për të ndarë atë që ne kemi të përbashkët. Gjuhën, shpirtin, kulturën, historinë të parët dhe me përgjegjësinë e madhe për ta përcjellë, për ta ruajtur si që na i lanë. Nuk është e kollajt, është përgjegjësi shumë e madhe, se është shumë kollajt i bjesh gjoksit dhe të tuash jemi Zagorit apo jemi Libovit, por ajo që është më rëndësishme është që këtu unë shikoj shumë të rinj. Kryetari i Bashkisë Gjirokastrës shprehu mirënjohjen dhe falënderimin për të gjithë ata që me punën e tyre arritën të mbajnë gjallë këtë traditë shekullore. Lin tjetër, pa tjetër në Ardik, të duhet a këthejmë në tradit, e kemi filluar në Anton Poçi, e nisim në mëngjes Anton Poçi, jemi sot këtu në drek në Libov, në Zagori, unë falenderoj Pëllumbin dhe gjithë ata persona dhe personaje si Pëllumbi, që me punë në tyre, Gjirokastra e ka të gjitha, themi, ka historin, ka kultur, trashëgimi, po pa Pëllumbin edhe persona si Pëllumbi, nuk do të kishim dhe kulinari. Ne gëzojmë, festojmë, mbi sakrificat e këtyre njerëzve. Por ajo që më gëzon më shumë janë sytë e lumtura të këtyre fëmijëve. Dhe sa më shumë aktivitete të tjera të kemi, sa më shumë promovime, sa më shumë duar të japim këtyre fëmijëve, me dhe këta janë ata që trashëgojnë vlerën, kulturën tonë në përbreza. Pjesë e këtij riti u bën edhe përfaqësues të komunës së Bujanovcit, Kosovë, të cilët përkëzuan të gjithë blegdorët e qarkut të Gjirokastrës. Sot kemi një knasi të posashme që jemi në mesin tuaj. Ne sot firmosëm një marveshje me vlaun ton, Flamurin, që në të ardhme do të bashkëpunojmë si në aspektin kulturor, arsimor, por edhe ekonomik. Blegtori Pëllum Koko, i cili është brezi i tretë që po trashëgon këtë tradit, thotë se këtë punë e bën me shumë pasion. Si që po shikoni dhe vetë, sot është një event
një festë e madhe për shtrektimin e deleve, jo vetëm për mua, por për gjithë lektorët shqiptar. Është një traditë që është e trashëguar në Breza, familja jonë janë Brezi tretë që e trashëgoj, sepse është një traditë që e kanë të trashëguar babai im nga babai, unë nga babai dhe janë Brezi tretë, sepse çdo gjë ka veçoritë e veta, si çdo punë, edhe pjesa e deleve, është një punë me sakrificë. Duhet akoma më mbështetje nga shteti, sepse është diçka, është një traditë që është drejt eliminimit lektoria. Dhe këtë gjë duhet të grihen shumë zëra, zërit e vej në vendin e dur, që të merren akoma masa për parandalimin e zhdukjes të këtij lloji zanati. Unë personalisht këtë punë që bëj e bëj me pasion, e bëj me dëshirë, nuk e bëj të imponuar. Dhe nuk mund ta bësh të imponuar kur se bën dot. Shtektimi i bagotive përfshin lëvizjen periodike të barinjve me bagotitë e tyre për të gjetur kullota më ushqyese. Ky shtegotim ndodh dy herë në vit, në periudhën e dimrit, ku bagotitë vendosen në zona të ulta, dhe tjetri në periudhën e pranverës, duke u drejtuar zonave malore me ujë dhe gjelbërim të bollshëm. Niko dale e ungriceva ta në male e dale moshe Niko dale e gjesh një tënde një distane e dale moshe Niko dale e gjesh një tënde, një distane, e dale moshe, niko dale, e ngra buke, piva vera, e dale moshe, niko dale, e nga buke, piva vera, e dale moshe, niko dale, e një mishtë pje, kur në hedhë, e dale moshe, niko dale, e një mishtë pje, kur në hedhë, e dale moshe, niko dale. Patë këtë si zëbërë që patë, patë këtë zëbërë që patë, patë mërë këtë si zëbërë që patë, kërkoje dhe galo fatë. Si u zhullate të zhullate u zhullate dhe të zhullate u zhullate të zhullate si u zhullate të modinë supevane të zhullate e të vodhinë supevate kishe lehtor taksina e të vodhinë supevate kishe lehtor taksina
Gjeli qele del pas mali të vandi Që më rite Gjeli qele del pas mali të vandi Që më rite O ti e po të më sili Po pajme Zonjë o jule va në gji Kodra të zbresi në sinë Moj mola mbi kroje to Na moje mos më Shurina, shete ku qe plato
pe më një radhëro dhe muj Vasiliko. Po të shkretat të se që mu thanë ro dhe muj Vasiliko. Po të shkretat të mu thanë ro dhe muj Vasiliko. Ro dhe muj të këtjeno. E do ti prestu ke i bina në ro dhe muj Vasiliko. Do ti prestu ke i bina në ro dhe muj Vasiliko. Che vanno rode moi vasiliko desma.